Thot nëse e kishi takuar Muhammedin a.s. çfarë do të i thonit? Sallallahu alaihi wasallam. Me kanë taku pejgamberin sallallahu alaihi wasallam këtë zaman, isha tërpru shumë. Isha tërpru atë shumë sa që nuk di se me çfarë ftyri isha dalë përpara. Nuk e di. Çka më thonë? Çka më thonë ati burrit madh, për umetin e tij, për hoxhallarët të cilët do të me qenë pasos tina. Çka më thonë? Ndoshta nuk kisha mujt me dalë përpara hiç. Ndoshta nuk kisha mujt. Gjithë këtë emanet madh që e kem, e që kem u mërzit mas shumëti, për atë arsye, nuk i thëm kuj, shka dhe mëra këtë emanet, nuk mu i thëm dikuj në leht, shka mërë leht, shka ndiqe rrugën e hoqës, e bënë hoqë, e ngarkaja veti 3-4 thasë në shpinë, e të sënë që nësë një. E pas taj ku pëmbetit e maneti. Që nuk ka emanet ma të madhë në tokë të Zotit. Sa se emanetin Allahut. Sa se emanetin Allahut. Nuk ka emanet ma të madhë, ma të randë, ma të vështirë. E pastaj, në kryet atyre që kanë në vështirë e qëprinë, janë hoxhallarët, në thojza për klapa e lemaja, të cilët ata kanë edhe më shtirë në superlativ, ekstrem të për shtirë. Shumë tutë, në të rëshë për veti, se nuk i kemi që manetin në vend. E jo që nuk kështë mujtë me i dalë pejgamberit për para në këtë dënja, por nuk e ditë që dalë mas ditën e kiametit. Dhe gjasat janë të mëdha, që shumë prej nesh, veç për hoxhallar po flasë, tjena ata të cilët pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë 3 veta me të cilët bëhet sefte, fillohet zjarmi i xhehenamit. Një prej tyre dhe i pari tyre është hoxha. Është mësuesi i fesë. Është mësuesi i Kuranit. Seftë të qenë. Për ata është transmituar nga disa të parë se kanë thënë në ditën e kiametit me lacet e xhehenamit, pasi të jepet urdhëri njerëzve me shku kush në xhenet e kush në xhehenam. Dhe me thamë përfundon llogaria, ma përpara i kapin që ta uleman, e ngrehin zhag me qënë xhehenam, se sa pagante dhe dhujtarët, të cilët do të jenë për gjithmonë në xhehenam. Këta u thonë me lacjeve të xhehenamit, pse neve, kurse këta se kanë adhuru Zotin, kanë bërë Zotit kufër, shirk,
me laqet në xhehenamit të thonë, këta nuk e kanë ditë. E ju e keni ditë, e nuk është njëjtë, nuk e barabartë, ai që e din dhe ai që nuk e din. E ne e dim, s'ka ka thonë Allahu te bareke ve teala. Ne e dim se Zoti është hak, se Islami është fe hak, nuk ka tjetër. Se me dallaveret e Zotit nuk shkohet. Dini është emanet i madh. Njerëzit ditë kiametit, ka i hamajnë. Vineve la kapin për fytyrë të Zot. Këta na kanë rajt. Nuk ta ka kallëzu drejt. Ose e në tut, ose se kanë pas dërt heq. I kanë këshirë interesin e dynjas, i kanë këshirë gjepat e vetë, ose e tjere. Më nërë më shpetu. Ndaj, me qenë hojtë është të përvështirë. Nashta, me kënditja që ka të vështirë, nuk e kësha njësë këtë rrugë. Kësha pranu me ka një bëjk i thjesht, një blektor, me marrë dhe lëpët dhe dhije dhe dhenë, e me rujtë katon. Me adhuru Zotë si baba jam, e si gjysha si pleshtë të tanë. Adhuru Zotë. Ike përgjëtsime, ike se kene me dekë. E deka vjen ku ka me shkuj. Nesër, pas nesër, vjen. E vjen koha me dalë. Para Allah. E pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, kur e ka pyet një shok i vetë, ja Rasulullah, ne përmë Allahun për ty shumë, ku të takojmë ty në ditën e kiametit? Ka thënë e bekuar, se të lkaune një indel haud, këne më taku mu të një bazen i madhë që vëtë haud, bazen i pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam. Unë jam në protokom, unë i para pri juve, dalë para juve atje. Dhe ju vini të onë atë, me pi uj, se zhëgi madhë e vape madhe. Vinë mi le Tiran, vinë musliman, tërë me shku të pejgamberi. Por disa me la që ti kapën i këthejnë, këthau, nuk e lojnë me shku. E pejgamberi thëtë, sallallahu aleyhi wa sallam, pëse për i këtheni? Jeni me të jam. Me la që të thëjnë pejgamberit, jo. Inneke la të dri ma ahdëthu ba'dek. Ti nuk e din që kanë bua ta pas teje. Atër pejgamberi thëmë, sohkën, larg, ik. E kanë rru dinin. Nuk e kanë majt dinin. Nuk e dim që për Zoti me neve. Nuk e dim horë. Një gjë e dim se dhe të me dalë para Zotit. Do të me dalë para Zotit. Dhe do të me dalë llogari për çdo fjalë, për çdo vepër, për çdo qëndrim tonën, për çdo fetva, për çdo përgjigje dhe për jetën krejt tonën. E dini Allahu të është emanet i madh. Allahu na rujt këtë di, e na rujt ftyrën, e na rujt imanin, e na mundsoft që me thonë hakun, e me punu me hak, e me vdek me faqe të bardhë. Ja Rabbel Alamin.